Ne desirisht mi që jemi në këndin e intervistës, do të flasim për një problematik shumë të gjërë në fakt që ka disa kohë që është në qëndër të debatit, diskutimit, sidomos e ngritur nga opozita, në petku në reformës, ka një mas largimesh, shkarkimesh nga puna në disa prej qëndrave spitalore në vënd, në kryesisht në Rrethe, por debati më i nxehtë ka qenë së fundmi në Elbasan, por për të diskutuar për këtë çështje, por edhe për shumë çështje tjera që lidhen edhe me aktualitetin politik, do të bisedojmë sot me deputetin e Partisë Demokratike Qarku të Elbasanit, Arbiola Halimi. Mirëseherë zonja Halimi, faleminderit. Mirëseherë zonja Halimi, faleminderit për ftesën. Në fakt, unë dua ta nis nga aktualiteti sepse është diskutimi më i madh, është Byroja Kombëtare e Hetimit, një agjenci që tashmë paktën brenda majorancës na u shit si një diçka që ishte e kompromisit me spalve politike. Por, nga aq sa ndoqëm sot në debatin në parlament, duket se nuk ka qenë krejt kështu. Ne kemi marrë veshje nga mediat që qeveria aktuale ka miratuar përgjigjen për Byron e Hetimit. Ne shpresuam dhe kemi diskutuar dje që ishte varianti për cilin ka qenë dakord edhe opozita. Dhe opozita ka qenë dakord me variantin i cili merr në konsiderat rekomandimet e Venecias, por që më pas u morën vesh që nuk ishte ky variant, pavarësisht se edhe sot në kuvent, kryeministri i vendit u përpoq që t'i shiste shqiptarve se ishte një variant i cili ka gjetur konsensusin e të gjithëve. Nuk është kështu. Ne kemi qenë për variantin i cili ka brenda rekomandimet e Venecias. Varianti në fjalë është varianti që lë Byron e Hetimit nën varësinë e Ministrisë së Brendshme. Ju nuk ndarë pranojnë. Që ne nuk mund ta pranojmë kurrësi, pasi sikurse edhe është të theksuar, kjo nuk kupton që ka një varësi dhe nuk mund të funksionojë pra Byroja e Hetimit në këtë mënyrë duke qenë e varur nga Ministria e Brendshme. Ajo duhet të jetë një institucion i varur nga prokuroria, që është dhe një institucion i pavarur ku hetimi do të bëhej, do të kryhej ashtu sikurse duhet të kryhet, pra në mënyrë të pavarur nga pushteti ekzekutiv, nga një ministri, siç është rasti i Ministrisë së Brendshme. Nuk ishte sot në rendin e ditës për të votuar gjithsesi. Jo, nuk është në rendin e ditës, por diskutimet kanë qenë të shumta sepse vetë ashpra sepse ishte në për ne ka qenë edhe një surprizë vërtet. Miratimi i saj dje në qeverinë aktuale, Byroja e Hetimit, sepse ne ende si opozitë ishim duke pritur gjetjen e një konsensusi dhe kishim shpresë se do të merreshin konsiderat rekomandimet. Gjë që nuk ndodhi. Absolutisht. Zonja Halimi, shpeshherë keni qenë, ju kam ndjekur vazhdimisht, keni qenë kritike me prezencën gati me pikatore të kryeministit në parlament. Sot ishte goxha aktiv. Pse ka kritike me kryeministin për mungesën në sallën e kuvendit? Mendoj që gjithkush do të ishte kritik në një situatë të tillë, ku mendoj që në një institucion më të rëndësishëm të një vendi, aq më tepër që seancat janë vetëm një herë në javë, kryeministri mungon. Sepse ai është vendi ku të gjithë ne duhet të flasim dhe të themi shqiptarëve atë që ndodh realisht me shtetin shqiptar dhe me të gjithë ne. Nëse ai mungon aty, do të thotë që ai mungon në përballjen me qytetarët e këtij vendi, që është përgjegjësi direkte. Kështu që për mua është e papranueshme që ai të mos jetë i pranishëm aty dhe shpesh herë mungon. Kjo nuk është një kritik që e kam bërë vetëm unë, kjo është një kritik që po të shikosh domethënë edhe në të gjitha rrjetet online, po të gjithë qytetarët e kanë ndier mungesën e kryeministrit në sallën e kuvendit, që për mua është edhe një lloj mosprofillje, unë kështu e interpretoj, është një lloj mosprofillje ndaj të gjithë deputetët aty janë përfaqësues të popullit, pra të përfaqësojnë një shumicë të caktuar. Është një shpjegim psikologjik këtu aty, po, nëse nuk je aty do të thotë që ti nuk je aty në këtë përballje me këtë përfaqësim. Kështu që për mua nuk është e pranueshme një gjë e tillë. Okej, tani hym pak konkretisht në çështjen që unë e paralajmërova që në fillim të kësaj bisede zonja Halimi, faktin që nën reform, pra nën fjallën reform, ka njësur, ju jeni ngritur dhe e keni bërë çështje Elbasanin, por jo vetëm, sepse në Komisionin e Shëndetësisë dhe çështjeve sociale vazhdimisht i keni ngritur problematikën si bashku me kolegët e tjera deputetet të Partisë Demokratike, zonjë Vokshi apo zonjë Ndeda, për çështjen e një masë largimesh nga puna. Çfarë po ndodh në qendrën spitalore të Elbasanit? E para, ne nuk po kuptojmë se cili është motivi i bërjes së këtyre shkurtimeve. Pra, cila është e mira që i vjen spitaleve tona, shtetit, e me radhë, duke bërë këto shkurtime. Ose, cila është arsyeja
se përse bëjnë këto shkurtime, pra ku do dali ministri me këto shkurtime që po bëjnë. E para, e dyta, indignata është dhe më e madhe për faktin se pjesa më e madhe e personave të larguar nga puna, janë personat të cilët jo vetëm kanë shërbyer mirë në spitalet tona për një kohë relativisht të gjatë, duke filluar nga 20 vjet, kishte njëra 27, kam tha tjetra 34 vjet, tha tjetra dhe të mendosh, janë profesionet vështira, sanitarë në spital, ose infermiere. Pra, në këto kushte ne nuk mund të kuptojmë, do më thonë se cili është motivi dhe arsye që i bën ministri i vëndit këto, ministri i shëndetësis, këto largime, sepse si thash, jo vetëm që kanë vite që punojnë aty, shumica e janë dhe me problematika të thella familjare, unë kam takuar disa nga këto gra dhe njëra më tha jam e ve, tjetra më tha jam e divorcuar, tjetra gjithashtu ishte e divorcuar dhe rriste fëmijët vetëm, tjetri ishte krye familjare, kishte të tërë pa punë, tjetra ishte me 6 veta në shtëpi, 3 nga cilët ishin i kishte invalid, dhe ishte e vetmja që punonte. Pra shikoni se çfarë, në çfarë situatë ndodhim, dhe unë nuk mund të pranoj kurrësi që edhe në qoftë se do shkurtoheshin 2-3 rroga, si të themi, problematikat që krijohen janë më të thella se sa çfarë mund të përfitonim ne nga 2-3 vende më pak pune në këto institucione. Në fakt ajo çfarë është për të evidentuar zonja Limi është fakti se janë larguar staf ndihmës i spitalit, pra tani mjekët janë më të paguar, ëh, pra janë rroga gati inexistente për buxhetin e shtetit. Unë nuk arrita kuptoj ose kjo bëhet, do më thënë edhe bazuar dhe në ankesa që më kam bërë para kamerave dhe mbrapa kamerave një pjesë e tyre, kjo bëhet ndoshta për të mbushur ato boshllë që të premtimeve elektorale për të gjetur një vend pune dikujt, një militanti apo, sepse faktikisht një nga ankesat e tyre ishte që vendet e tyre po zihen nga persona të tretë të cilët janë në zëvendësime, një pjesë e mirë janë zëvendësime nga persona të cilët kanë në lidhje familjare me drejtues në për këto spitale ose me njerëz të tjerë të cilët dihen që janë të lidhur publikisht janë të lidhur me Partinë Socialiste aktualisht në pushtet. Sigurisht janë ato listat e famshme të njerëzve që presin radhën për të punësuar. Ju gati po organizuat dhe mbështetet një protest të punojësve të shkarkuar dhe Partia Demokratike dhe deputetet e Partisë Demokratike në Qakun Elbasanit, ju zoti Boçi apo deputet tjerë të cilët kanë qenë vazhdimisht aktiv, e keni shfaqur hapur dhe do të jeni në përkraje të kryerave? Absolutisht që po, ne mbështetim këta punonjës në të gjithë vendin, jo vetëm në qytetin e Elbasanit, sepse besojmë që këto janë shkurtime të padrejta, këto janë shkurtime që i bien në qafë qytetarëve të këtij vendi dhe qytetarëve që më së shumti punojnë në mënyrë të ndershme në këtë vend, na shërbejnë në këtë vend dhe më e pakta që ne mund të bëjmë është t'i themi një faleminderit, jo më t'i hedhim në rrugë në këtë mënyrë, siç bën sot qeveria Rama dhe ministri. Çfarë justifikimi ka për këto largime nga puna? Atëre, ju si deputet, besoj e keni kërkuar këtë, patet mundësinë edhe ta thrisit ministrin për krasë dhe shumë çështjeve tjera, por edhe për këtë çështje në komision? Në fakt, në komision para disa kohësh, ne kemi pasur një seans dëgjimore, po, dhe një debat të madh para se të fillonte vala e shkurtimeve, ose sa kishte filluar vala e shkurtimeve, sa ishte paraqitur reforma. Ose sa ishte paraqitur reformat, në thënësa. Dhe neve patëm një seans të gjatë dëgjimore, e cila zgjati 6 orë, kishte edhe çështje të tjera në rend, por pikë qendrore ka qenë pikërisht masa që pritej të merrej në të gjitha spitalet e vendit dhe masa ishte pikërisht shkurtimi i punonjësve. Argumenti i shkruar në letër, po dhe i thënë gojarisht nga zoti Beqa, ishte se arsyet pse bëhej ky shkurtim personeli ishte sepse nuk ka një raport bashkohor të punojësve të personelit në spitalet tona në raport me shfrytëzimin e shtratit. Pra, e thënë më shkurt, duke qënë se koha e shfrytëzimit të shtratit në spitalet tona është e shkurtër, atëherë dhe personeli duhet t'i vi, do më thonë, duhet t'i përshtatet këti loj raporti, nuk e di se ku ishte gjetur ministrin këtë, sepse në gjithë standart e rëtë janë, a bravo. Dhe kjo ka qënë debati që kam vërdhon pëste, sepse në gjithë standart e rëtë janë nuk matet me shfrytëzimin e shtratit, po matet me vizita, pra numrit personelit në raport me vizita që duhet që ka ose duhet ketë një qëndër shëndetësore. Debati ka qënë i madhë, sepse kjo është do më thonë të vrasësh dy herë.
e para ti bën shkurtimin dhe e dyta i thua që unë po ju shkurtoj sepse kjo është nga faj në për shkak të përgjegjësive tuaj. Që në por në fakt përgjegjësia është e ministrisë, sepse arsyeja siç e thoni te ju që qytetarët shqiptar nuk qëndrojnë gjatë në spitalet tona është kushtet. Dhe pa në e dynën e vinë gjithë në Tiranë dhe nuk përdojnë në shtretërit pa dyshej. Shumica preferojnë, ata që kanë mundësi shkojnë në spitale private, ata që s'kanë mundësi që janë shumica preferojnë vinë në Tiranë, në ato spitale ku janë edhe kushtet, dhe kjo është mëse e mirë kuptushme. Ta shi, kushtet e spitalit nuk mund themi ne që janë përgjegjësi e personelit. Kjo është, më thënë, nuk ka kusht të qëndroj. Kjo është përgjegjësi direkte e Ministrisë së Shëndetësisë. Ministria e Shëndetësisë degradon spitalet, ashtu sikur se bëri dhe me urgjencën e Tiranës, degradon qëllimisht spitalet për të thënë më pas që këtu njerëzit nuk vinë, atëherë s'keni pse qëndroni dhe ju, i thot personelit, po, dhe më mirë po ju shkurtojmë. Shkoni se, të farës logike. Çfarë shpjegimi e ministri për këtë filozofi që sapo... Këtë pra ka thënë ministri, dhe pastaj këtë ka thënë ministri, që unë po e heq personelin, po bëj këtë shkurtime, sepse nuk ka shfrytëzim shtati. A sjell reformë, a sjell shëndetësi fale ose gjithë kjo në fjalimin? Kto ndoshta vetëm në psikikën e ministrit mund të sjellë shëndetësi fale, sepse kjo e para një ka krijuar një shqetësim të madh anë ban kudo, nuk besoj unë që ka një shqiptar që mund ta pranoj këtë gjë që ne lozim me një sanitar që të jetë apo të mos jetë në punë, dhe nuk besoj se ka ndonjë qytetar që është dakord që të hiqet një sanitar që siç e thatë me një rrokë kaq minimale nga puna, se sa dëm, për atë shumë e rëndësishme, është jetike, po sa dëm mund t'i shkaktoj buxhetit të shtetit, pra një numër i tillë sanitarësh apo infermierësh që ikin nga vendi. Mendoj që kjo i shërben vetëm një psikologjie që unë nuk e kuptoj dot realisht, edhe pse jam psikologë në profesion e kam pak vështirë të hy dhe të depërtoj në qëllimet dasha mirë se që pretendon se ka ministri Beqa. Keni marrë, ka pasur një reflektim pas protestës, sepse ka pasur disa reagime tjera në spitalin e Dibrës, në spitalin e Lezhës, në disa rajone, ka pasur reagime. Ka pasur një reflektim, sepse tani... Kjo është me dhimshja, Patrik, që jo vetëm që nuk ka reflektim, por unë duat ju vëndjeni dhe të një fakti, që po atë natë, që ne kemi shkuar me Zotin Boqi, për të bërë vizitat, për të pare dhe kushtet, dhe normalisht për të takuar të gjithë punojësit të cilët janë lajmëruar se janë hequr nga puna, po atë natë, Ministri Beqa, kam informacione, ka ardhur të bëj një takim, e kishin dhe gazetat sot në fakt, por unë e kam pasur informacion që më parë, ka ardhur të bëj një takim me motivacionin që pse ne kemi qënë aty. Që kjo s'ka ku të qëndroj, do me thonë, sepse nuk ka pasur ndëshkime, se tani një pjesë e atyre... Dere tani nuk kam sinjale për ndëshkime, po di që është përdorë një gjuhë e ashpër, do me thonë, se si ne jemi lejuar, ndërkoj që ministri e ka të vështirë që të kuptoj që një deputet është i lirë, do me thonë, dhe ja lejon mandati që të shkoj ku do, është më tepër, unë që jam e shëndetësis, që në çdo moment e kam përgjegjësi njërë, e kam detyrë që të shkoj dhe t'inspektoj spitalet e vendit, edhe t'jem pranë këtyre njerëzve. Përmendë pak më parë çështjen e urgjencës së Tiranës, nuk e di nëse do ndodhë edhe me shërbimet e tjera të urgjencës në rrethe, por unë e kam pak të paqartë zonja Limi, nuk e di nëse u sqaruat ju dot në Komisionin e Shëndetësisë kur ministri dhe stafi i tij e shpjeguan arsyen se pse urgjenca e Tiranës po shpërbëhet dhe ai staf nuk e di nëse do të shkojë finalisht në tre spitalet e Tiranës, por urgjenca do shpërbëhet. Pra, kontakti i parë, shërbimi parsor i qytetarëve shqiptar në Tiranë nuk do të jetë. Nuk do të jetë. Do të thonë kjo është fillimisht urdhri i ardhur nga ministri është i tillë që pezullon urgjencën dhe i transferon mjekët që shërbejnë aty në spitalet e vendit, i ka shpërndarë me sa di, disa në QSUT, disa në spitalin e traumës e kështu me radhë. Debati në takimin që kemi pasur atë ditë me mjekët e urgjencës, pikërisht në ditën që ata protestonin dhe pikërisht në ditën që ata protestonin, ministri nxjerr urdhrin, pra nuk
as që u shqetësuar fare, do më thënë, nga gjitha jo proteste asaj dite, që të pak të në priste një ditë më mbrapa, ose 2-3 ditë sa për të shqyrtuar pak më mirë si qështje, por nëzitoj që pikërisht në datën një shkurt, në datën e protestës, të nëzirte dhe urdre, dhe shqetësimi i tyre kryesor ishte që e para neve nuk ngjisim dot me strukturën e këtyre spitaleve, dhe është e vërtet, sepse ato spitalet qoftë në QSUT që kanë strukturën e tyre dhe se dim se si do të bëjnë urgjencat e sanatoriumit. A bravo, pyetja që bëhet fjalë pikërisht. Bëhet fjalë për një urgjencë para spitalore që më së shumti është kjo që i shkon në shtëpi të sëmurit sesa shkojnë i sëmurin në spital, pastaj pikërisht. Se do shkojnë në sanatorium, shkojnë te QSUT. Shkojnë pikërisht pra. Dhe ky ka qenë edhe si thua pjesë kryesore e punës së urgjencës së Tiranës, që të mund të selektohet para ndaloj ato urgjenca që janë për të shkuar deri në spital. Ministri pretendon që kjo i vjen në ndihmë pacientëve. Ta arrit ta frenoni këtë nismë që më duket të padrejtë. Si qytetar. Ne bëjmë këtë ndonjë. Sepse kam përshtypjen se keni edhe në këtë rast edhe një farë aleancë të deputetëve të LSI-s. Paktën me aq sa shkuptoj zoti Vasili në këtë studio, e di kur e kisha me deputetët të LSI-s, ja u kam thënë edhe në komision. Unë ndjem shumë mirë që ato vinë aty edhe realisht, domethënë në disa çështje ato kanë mbajtur qëndrimet e tyre, siç është rasti i urgjencës, rasti i shkarkimeve nga puna, kur kemi bërë një debat, ka qenë zoti Tavo që edhe është bërë publike, domethënë atë seancën maraton të dëgjimore në komision 6 orë pikërisht për këtë arsye. Mirë po, çështja është, ja u kam thënë edhe aty, çështja është jo vetëm të flasësh, por edhe të konkretizosh me atë që ti bën. Se në fund fundit unë mund të flas sa dua, por qëndrimin tim e tregon vota në parlament. Dhe nëse ju, rasti konkret, deputetët e LSI-s, vinë aty, janë pro ose kundra, pra shprehin në qëndrimet e tyre, dhe pastaj vota e tyre shkon kundra me qëndrimin, për mua kjo nuk ka vlerë. Dhe unë këtë ju kam kërkuar, ju lutem shumë, t'jeni koherent, t'jeni të përputhur, midis asaj që thonin komision, rastin konkret, zoti Petrit Vasili është kundër krijimit. Për fatin e mirë, në parlamentin shqiptar kemi goxha deputet mjek. Dhe të gjithë kanë qenë kundër, Patrik. Se si mund ta votojnë? Të gjithë kanë qenë kundër eliminimit, pra mbylljes së urgjencës së Tiranës. Madje janë alarmuar në momentin që kjo është marrë vesh. Se çfarë do ndodhë pastaj, se do votohet apo nuk do votohet, unë nuk e di. Kjo është diçka tjetër. Megjithatë, për të qëndruar të shëndetësia, se ndoshta mbetem pak si shumë, historia e gjithë tyre konvencioneve të famshme në shëndetësi, nuk e di, pra... Janë miliona euro që ike nga buxheti i shtetit dhe shkojnë mua më vjen në mendje, pra, ajo zonja që humbet vendin e punës për 250.000 lekë apo 300.000 lekë të vjetra... Jo, nuk janë kaq, janë më pak. Po e marë maksimumi, në? Ndërkohë nga ana tjetër, ne vazhdojmë të konvencionojmë shëndetësinë me miliona euro. Ky është paradoks. Dhe themi që mjekësia e mjeku i familjes do të jetë një shërbim falas. Çfarë po ndodh? Sepse duket sikur ka një ambullit të madhe në shëndetësinë shqiptare. Ajo që po ndodh është thjesht një propagandë që mendoj se ky qeveri edhe ky ministër i shëndetësisë e ka aftësinë që ta bëjë më së miri se çdo gjë tjetër. Është thënë për mjekun e familjes falas, në fakt është vetëm vizita ke mjeku i familjes që nuk paguan asgjë, dhe kjo ka qenë faktikisht, nuk është në një gjere. Në fakt, unë po flas si qytetar, unë kam shkuar te mjeku familjes disa herë dhe s'kam paguar. Pikërisht, domethënë. Vetëm qoftë se më janë tremur si gazetar. Jo, absolutisht. Ligji ka qenë që kush paguan kontribute është domethënë ka vizitën falas, po. Po ministri pretendon për një kategori që jo kanë pasur tokë pa tokë, e domethënë diskutime të tilla. Gjithsesi, sikur të marrim të mirë qen që mjeku i familjes pra është një reformë e tyre që nuk është një reformë e tyre, po ka qenë. Tashmë është falas, unë ju them, ju garantoj që sot qytetari shqiptar falas ka vetëm vizitën te mjeku i familjes. Dhe pastaj ka një rokat të tërë që duhet të marrë letra këtu, vula aty, vula atje ma ta, të presë në rrath për të marrë një ilaç të rimbursuar apo për të bërë një vizitë më të specializuar. Dhe të gjitha këto pastaj ka me pagesë. Megjithatë, këto shërbime të tjera që janë debatuar, konvencionet e famshme,
Check-upi, hemodializa, sterilizimi e kanë përmirësuar ndopak sistemin shëndetësor shqiptar? Atëherë, pavarësisht kosos, ëh? Për dikë që do vërtet të bëj mirë këtë vendje dhe të përmirësoj shëndetësinë. Mendoj se gjëja e parë që duhet kishte bërë është që të studionte nevojat se për çfarë ka pasur kryesisht nevojë shëndetësia në Shqipëri dhe pastaj mund pse jo mund t'i jepeshin edhe koncensione, por gjithnjë nëse ato do të ishin të bazuara në nevojat e shëndetësisë dhe sigurisht jo këto koncensione marra mend se që marrin miliona euro dhe nuk dihet se ku përfundojnë. Ajo që realisht ka sot nevojë shëndetësie shqiptare, e para njerëzit që tham janë kushtet në të cilat mjekët të familjes kryesisht, po të gjitha ata që janë në qendra shëndetësore, ankohen se nuk mund të vizitojnë dot pacientët e tyre për shkak të kushteve. Nuk e shvesh dot fëmijën, ka thënë dikush që ta vizitoj, sepse në qendrën time nuk ka absolutisht as ngrin, pikërisht është tot, nuk mundem të më nesmur më keq, domethënë. Në këto kushte, ose nuk kam ujë të ngrohtë dhe shpeshherë mbush bidona me ujë të ngrohtë që i ngroh aty në furnell, që t'ja vë diku, pra e kuptoni se ku jemi në çfarë kushtesh. Ambulancat, një pjesë e mirë e tyre, domethënë nuk janë në kushte që mund të transportojnë të sëmurë. Tashti, në gjithë ambulli të madhe, medikamentet që mungojnë në pjesë më të madhe të spitaleve, në gjithë ambulli të madhe, që i kapi ishte urgjenca për shëndetësinë në Shqipëri? Që të mereshin miliona euro për të bërë check-upin, e para. E dyta, në qovë se check-upi, pas ka qenë vërtet urgenca, para të gjitha këtyre që sa po thamë, nuk e kuptoj se kush e mira e ti, për nga mënyra se si po funksionon. Sepse dakord, vjem dakord që po kontroli do na bënd mirë të gjithve, të dim, kemi problematike. Çështja është që si po funksionon check-upi, përgjigjet e analizave vinë 2-3 javë basi është marë kampioni. Ta është tim thoni juve mua me 2-3 javë, këto analiza, një mjek, a mund t'i marrin konsiderat për të përcaktuar pastaj një problematikë dhe ku mund t'a orientoj pacientin e vetë, apo qoftë edhe t'i japim medikament? Unë them që jo, me aq sa e njohë shëndetësinë, mjeku nuk mund t'ketë sigurin që pas 3 javësh, ku parametrat në organizëm mund t'ketë ndryshuar bolshëm, për shkak të faktorëve të ndryshëm, ti japi një medikament pra bazuar në këto analizat. Qëfar do e qonë të bëj, mjeku e qonë pacientin të bëj analiza nga e para dhe që shpesherë, dhe më thënë, në mënyrë private, ose do presi ati janë radhës që kemi parë, dhe më thënë, edhe radhët e gjata për të bërë një palë analiza. Pyetja ime ka qenë kjo që në fillim kur e kam marrë vesh check-upin. Pse duhet ne të bëjmë gjithë të gjithë të madhe check-up të japim me koncension kur fare mirë si që ka dhe bota, unë e kam edhe pëthem shpesh, para ca kohë shru smura në Greqi dhe shkova një qëndër aty. Ato qëndër e vogël ishte. Më bën të gjitha vizitat, të gjitha kontrole, të gjitha analizat brënda 20 minutave. Nuk kemi ne e bën check-upin. Nuk kemi ne mundësi që gjithë të para, gjithë të miliona euro që shkum për check-upin, ti ishë investuar në të qëndra shëndetësore që i kemi dhe i kemi në pik të halit, që shumë nuk mund t'jem kurse si dakord me këtë, edhe për shkak të mënyrës e si është duke funksionuar dhe po abuzohet me check-upin. Zëri Alimi, faleminderit, ishte kënaqësi që kishim këtu dhe ndam gjithë komentimet tuaja me telespektatorët e televizionit. Faleminderit, faleminderit miqë që na ndoqët, miru pafshim.